Jo, përshëndetje Shqipa dhe mirë se erdhe te kjo video e re. Mirë se erdhe te pjesa tjetër e Emergjencë Hamburg. Do me thonë Shqipe ka dol e verzioni i ri u kon V2. Tash ka dol Shqipe V3. Do me thonë verzioni update i shumë ma i ri. Shtu që Shqipe baba I dut is back. U ka këthy ojnë. Ma si thojme qysh më veti tajnë. A dhe Shqipe shkem. Besh pak të këshyri ku është ajo. Hospital Prisant Takshyri Vetëm pak Sapar 4000 euro A peshin një shqipe qëfar verzioni Do me thonë ka ord I ri Me qita porët që I ka mune këtu mrena Mujna shqipe me ble robuksa Do me thonë 100.000 A I një të po Back Send money Të nëmbe send money You need more tax Edo një bank Ok Do me thonë I kam 5000 euro Ta pi që tërt bullin Ok E tash Shqipe po shkojna Të vendi jun E dini ju ku kena me shku Do me thon Kena me shku Vetëm pak t'jallë qaj zonin Edhe pak Kena me shku Me vjell Në Argentari Spor E lëndova makinën time Isha lason kërku Gjërdi Kë ka bon O, ka dal, o, ti S'po, s'ka sen S'po, s'ka sen Që policia, I një të po Vesh pak, kam kalon na I sen më këtu Jo O, policia O, që kjo policia më do, këto shipe O, policia Ba jo, se së në kime më zonë, o Ba jo, më pasager, groj, ke Vesh pak, o më makina e me që kjo Po Drive, ok Bro, what? A, se kom Qka së A, që tash vesh pak shqipe talon makinën goti oh, sa mirë ta boni mërqen se po do mu me policia te lëftu me zveti unë e qëtu ishala nuk umë zonë shqipe ma shpet Dhe me thonë ka 400 euro Mëse kanë qitë diamantin Jo Ti kishi be ma shpejtse Ko pa donë me marrëstu Qyr Ti pa donë marrëstu Bobo na I dut këtu Shqipe po mdukot Po mdukot kena morë gëgja Vetëm pak të këshyri ku unë shtaj Dileri Ka ka që aty Dhe me thonë po duka mu këthy Mbro pa Qështu Edhe kë ka që tje drejt Vetëm pak se Shumë po bëjnë zhurmë këta polisët E a momit A që mërë dileri ku kë ka E vetëm pak që ku kë ka A Gjëmë bëjnë pa duk shumë A I një dhe bëjnë Po blokoj ka sot Pak shqipe, po zdi që akon është ta që jena të e lujt verzionin 8500 vetëm pak glok isa ke 5000 6500 që është më kjo? Oke 8000 kalash sniper 10000 bomb 8000 9.000 8.000 Ok What? Bro, ku mble kalash
Oh my god, cum blei kalashi be. Këshirën e shfar kalashi cum blei, ashi be, vetëm këshirën e. Këshirën e shfar kalashi cum blei. Okej. Tash, ku? Ku on policia, tash ju kalzaj unë juve. O, makinave, diçka sot të mecë. Vetëm pak. Ku ke kjo, kjo ke qëtu. Me qëllim po shkoj jo shipe qëtu, se ko ma shumë polica, din edhe po këm qef shumë me luftu me policin. Qe, policia? Tash unë i me kalash në Argentari këtu. Edhe qaj qka bon zon. Qka s'pa mytët mërmo? Qka s'pa mytët më shqipe policia mo? Qka aj... Mësë është më kjo shoki jun? Se nuk e di shqipe nuk po mytët. Veç pak ta marr kaloshin. Këtu s'ka. Këtu s'ka. U nalë që qyrë se. Po të qyrëdhën. Ha! Që marrë ta shëron tokë polici, bro, what? Dhe që pa takoj polici në nonët. O, polici zgjumë një njerës. Ku shkaj policia? Polici zgjumë një. Jo, kështë ke makina jam e kja. Makina jam e kja që kja. Ku on policia mërë? Alla, që kjo on polica qysh? A, për pak. Për pak shqipe këtë mko, për pak. Ik pi policis, ik pi policis, and they seen this. A, këtë parët, ta pi një Red Bull, vetën parët. Mësa marë që këj polis, vesh pak. Nuk përdi shqipe që kjo a unë është policë. Bro, are u policë? Ta këshyri më sonë policë shqipe se... Parmeno më bëmë u konë policë shqipe që shë zbriti nga makina, me njerë. Esh pak të anëzere kaloshin se jemi të i me plaçkit. Së pas kanë lonë kur gjo me morë bre, no. Qka o bo morë bro, what? Nuk e di ma qka ka, qka është të bloku kështu? Bro, I don't know me. Nuk e di e shqipe pse është të bloku, pasha zotin. Nuk jam të e dit. Kuuu. 5 minuta në burg. Bro, what? 5 minuta në burg.
Por zotin Shqipe, am ka zëni drejt diçka. E di që është pyetje pa lidhje, do më thonë është pyetje që nuk bëhet, ama a kishit pas qef me shku në burg. Për shembull, me ton shteti, e ndis ose dikuj tjetër Shaban, ku be di unë, Shaqir. A kishit pa nuk, për shembull, me im burg, edhe me zgjell, sa do shti me nejt. Apo kuptani, do më thonë, sa dëni ju me nejt, ton shtë, pa limit, sa dënë ju me nejt, me pas, me ungrë, me pi, ja kishi ti. Jo, normal jo, se rëzik është. Se unë e po fulli e Shqipe se si unë konë kur. Se ti shumë konë në burg. Ma kishin qitë sa punin aty, edhe vëpë e ndisi me marë. E të shtu, ajë, koko. A, që topë. Bro, e dita që ka orë verzion i ri. Pasha zoti në Shqipe e dita se V3 është verzion i ri, se normal u konë V2. E tash është verzion i 3. Suspendere good jobs. Vesh pak, pse son kërkush në burg veç unë? Bro, vesh pak. Pse nuk kom burë kërkush veç unë? Can I know it? Ne undam çdo gjë për gjysë të lam, nga dhimbja që për ty kam, edhe pse se meritove ja ku jam. Tonight në burg me një kam. Ajë që në zemër të mban. Të lutem në mos naro, të dyve në kujto. Edhe mos... Oh, ma rova në burg. Edhe, ishala së thuni shipe në koment aty, se me qëllim nuk përdu me prej videon. Ishala së më thuni, pse po kënon, adin në burg, po... Shka ki me bon këtu ndrysha shipajt? Burgizi, o, burgizi, pse ndisin ti e kështi? Unë po du me dollë, po ju më kini thonë me i. Beat në unë ja u... Oh, parë me në... Para me ndonë Shqipe, pasha zotin Lui, Lui që është game, adin Lui, është të mu duk jetë atër. Para me ndonë i këtu në Lui. Pa një të rolle ka kalo ma zi mërbur. Pasha zotin Shqipe, alo ma zi, pale që shon një të rolle. Unë e bëtëm si më konë asë njerë, se këmë provu, se këmë një shumë njerës, të thonë, sa pun, po menoj janë shkeq më burg, që jënë konë, edhe, logaritë e mu konë 4 mura më shelë, Ai me pas kompjuterin, ja koj në ta shkoj unë. Ava, s'ki as kompjuter, as video, as fem, e po me nëj as shoqni, as sandwich. Vesh vet në burg. Ta qesi një trobuk që aty se kur qenin, këshu, edhe ta... O, që i femën? Baby, qka ke po... Që mërë femën? Baby, why you are on prison? Që marrë femën, që ka të po marrë femën në burg? Ni, dy ni. Që ka të po marrë femën në burg? Bro, kaloshin ma ka morë, bro. No way. Sa e bliva kaloshin në shqipe ma ka në morë. Që marrë që shpëndrohet vetë? O, ti. Mos më gjuj, mëre. Vesh pak, ta këshyri Shqipe a muj më bo policu, ne. Vesh e tu, vetëm pak. A bën me full me këtë qyrën këtu. O, që mërë po muj kemi i në burg, vullnetarisht. O, dil ma shpet se po ta më shilin dirën. O, palic, po du më bo palic. A muj. O! Jo, bro, no, please, bro. Që me vep, vep se i nga mre nga aty, po... Bro, no, please. On se di be pse, po mshtin në burg. A, që me vesh... A, po një minute. On se di me vep pse, po mshtin në burg, që ka bon, a? Ti peshesh ka i nga gabim. Që ka po mshtin në burg,
Fa qyri ku, ku. Fani me shipe po po mbon nervos. Qka me bon, qka leshi me bon burg tash, punon. Oh my god, po ti qka po mshtin burg mër. Yp yp, yp edhe ti për mi, yp yp. Yp se s'ka me tjetër vesh për mi me mi. Qka me bon mër tash në burg unë. Bro, nuk e di pse mshtin e në burg. Po s'bon a kur gjo o njeri. Veqina sta, në stacion, nuk po ta bomb. Se, ja ku isha kojt, nuk ketë venajrë policinë e kisho mgrin, po s... A, s'ka spota. Spota, shka me bon. Spota, i pota, dy pota, dhe i pota, po si pota. A, që topi. Ajde, ndis luj që tu në burg top. Se s'ka me tjetër. Qka s'po del be këtë topi, ja! Qka s'po del me topi jasht? Ma zut me marr topin, vesh pak. Qka s'po del me topi jasht? Qile dirën, qile dirën? Qile... Oh, gjithë ky. Qile dirën ta qes topin jasht, o bro. Open... Open the door, man! Open the door! Qile dirën, dirën, ta qa stopin jashtë. Oh, sën luta. Ta, qa që këm shtini! Bro! A, shka kona be shipe që këj pasha zotin! Ajt, kut nga qanët nga qanët, a që kjo qka koka sa i keq. Pasha zotin, shumë koka i keq e shipe kjo. Ajde bro, kut nga qanë ti. Qka jetë të bo, mor, qka jetë të bo. Ka me mkop sot nga infrak shipe, kini me po. Ja sot ko me ec, pi zemrës ja kur. Kini me po. Që mbar kjo dretën polici. O bro, o bro, o bro, jo këtu, o bro, jo këtu, o... A, na ta ma kere në policis, vesh pak. Ta këshyri ja bon kere policis më morë. Jo. S'po bajka. O, e murë kjo. Ik më më stupin kërë policisë vullnetarë. Me shpak. Ta këshyri më s'pëmuj më bo policë. Hello bro. I want to be a police. Can I be a police? Falë mërësa pa ti mërë nëmë. Bro, can I be a police? Falë mërë. Mërë mutë. Shka s'pa full mërë, shka ka kë? Bro, po du më bo policë. A, që, këtu polici, ja? Konferencë këtë monë. Vetëm pak, që ka? A, këtu burg, i mërë këka i kështë pja kaj nëmë, se po mështin burg. A, që, police shift! Po thot është shipe, shka po dënë mu bo? Kenot, a, s'kom XP, okej. Po du mu bo, police, police, undercover police. Po du ka me post, postin, e kësoj lujës. Edhe këto. Qëtu që shipe, po këm qef me nol videon këtu. Edhe mjë pyt juve se, a mu bo në police, apo me nejnë që shtu gangster. Qëtu që shipe, mos arroni like, subscribe. Kallën zilën, zotë i rujtë kejtëve, respektë edhe dashni. Më kallëzoni në komentë që i përshkru një kejtë, a mu bo policë, apo menen që shtu real gangsta. Edhe shijëm videot, tjera.